Episodi i 15 i sezonit 6 të podcastit Flasim dhe si çdo të diel fillojmë me shënimet e javës. Këtë javë pata një udhëtim me dy ndalesa, në Romë dhe në Barcelonë. Në Romë, ku u takova me kryeministrin e Italisë, Giorgia Meloni, ishte një moment uh, për të bërë një bilanc të ecurisë së projekteve të përbashkëta dhe nga ana tjetër për të konfirmuar përmes kësaj ecurie fazën e re të marrëdhënieve mes dy vendeve tona, sepse Italia ka qenë gjithmonë pranë Shqipërisë, të gjitha qeveritë italiane pa dallim kanë qenë të gatshme dhe gjithmonë të vëmendshme për ta mbështetur Shqipërinë dhe për ta ndihmuar Shqipërinë. Por me qeverinë aktuale të Republikës së Italisë, gjërat kanë shkuar në një nivel tjetër, bashkëpunimi nuk është thjesht një bashkëpunim i cili bazohet tek angazhimi reciprok, e në këtë rast sigurisht pjesa më e rëndësishme është ajo e qeverisë italiane për të punuar së bashku për të qenë vazhdimisht në një rrugë të përbashkët, por mbështetet edhe në një sërë projektesh konkrete. Pra, edhe firmosja e marrëveshjes strategjike mes dy qeverive në takimin e mëparshëm të Romës është në të vërtetë pasqyra më kuptimplotë e faktit se marrëdhënia e cila gjithmonë ka qenë e karakterizuar si strategjike, ka marrë një ngjyrë të re përmes projekteve të bashkëpunimit strategjik. Një bashkëpunim i strukturuar, një bashkëpunim i cili lidhet qoftë me zhvillimin, qoftë me sigurinë. Pas Romës pata një vizitë në Barcelonë ku me ftesë të kryeministrit Pedro Sanchez mora pjesë në tryezën e përbashkët të samitit të quajtur në mbrojtje të demokracisë. Dhe përpara këtij samiti, së bashku me delegacionin, u pritëm me nderim të veçantë nga Dhoma e Tregtisë së Katalonjës, ku u pa qartë një nivel krejt i ri i respektit dhe interesimit për Shqipërinë edhe nga biznesi i atij vendi. Një vend emri i të cilit jo shumë vite më parë në Spanjë si Shqipëria lidhej me paragjykime, sot është kthyer në një nga destinacionet e preferuara të qytetarëve spanjollë, posaçërisht të rinisë spanjolle si destinacion turistik, ndërkohë që marrëdhëniet shtetërore nuk kanë qenë asnjëherë më mirë sesa sot. Pjesëmarrja në samitin në mbrojtje të demokracisë dhe pritja nga kryeministri Pedro Sanchez ishin edhe ato pjesë e sa thashë deri pak më lart, në aspektin që Shqipëria nuk është më thjesht e pranishme, por është e besuar, është e respektuar dhe është e vlerësuar si një nga aktorët në tryezë. Dhe për ta mbyllur me këtë shënim, këto ndalesa nxjerrin në pah qartë edhe një herë se si partner serioz dhe tani më të konfirmuar ndërkombëtarisht për angazhimet tona, për vullnetin tonë, e mbi të gjitha falë ecurisë dhe transformimit tonë për të cilin flasin të gjithë, ne gjendemi në një pikë ku kemi vetëm një dhe vetëm një të vetme rrugë të ecim me shpejtësi vetëm përpara. Samiti i katërt i diasporës konfirmoi një ndryshim të qartë në raportin e Shqipërisë edhe me diasporën dhe vetë pozicionin e Shqipërisë në sytë e diasporës. Them konfirmoi sepse kjo ishte diçka që ne e pamë dhe e prekëm konkretisht edhe në zgjedhjet e shkuara ku diaspora mori pjesë në një numër jo të vogël krahasimisht me pritshmëritë sepse ishte hera e parë që merrte pjesë në zgjedhje dhe ku sipas këndvështrimit tim konfirmoi një mbështetje masive për shkak të ndryshimeve dhe transformimit të madh që Shqipëria ka marrë në këto vitet e fundit. Por ajo që është më e rëndësishme është që tani më diaspora shqiptare nuk është thjesht një histori largimi, por është një forcë e shtuar e zhvillimit të vendit që shfaqet jo thjesht dhe vetëm përmes asaj që diaspora ka bërë gjithmonë, që ka qenë mbështetja monetare e familjeve këtu në Shqipëri, por edhe përmes elementësh realisht të admirueshëm të botës së saj të re, qoftë atyre që janë kanë spikatur në fushat profesionale, qoftë atyre që kanë spikatur në fushën e sipërmarrjes. Dhe çka ishte deri dje një hendek apo një distancë, sot është kthyer në një urë lidhjesh shumë konkrete në ekonomi, në dije dhe përgjithësisht në në rritjen e ndikimit të Shqipërisë përmes shqiptarëve të saj kudo ku ata ndodhen. Është një realitet që lidhet drejtpërdrejt, siç thashë, me transformimin e vetë Shqipërisë, nga një ekonomi me më pak se 10 miliard euro prodhim të brendshëm, siç ishte ekonomia që ne morëm kur uh, nisëm këtë rrugëtim qeverisës, në një ekonomi me rreth 27 miliard euro prodhim të brendshëm, me objektivin për të arritur në 35 miliard euro deri në fund të kësaj dekade. Nga një uh, vend me më pak se 3.000 euro të ardhura për frymë në një vend me mbi 11.000 euro të ardhura për frymë me synimin për të kapërcyer 15.000 eurot në fund të kësaj dekade. Nga 2 milion turistë dikur, ku për turistë numëroheshin edhe ata që shkonin jashtë dhe kur ktheheshin futeshin në listën e këtyre 2 milion e disave, në një Shqipëri që pret 12 milion vizitorë në vit, siç ndodhi jo më larg se sa disa muaj më parë, kur u mbyll viti 2025. Nga disa 300-400 milion euro investime të huaja në vit, në mbi 1.6 miliard euro në vit. Këto nuk janë thjesht shifra, po janë uh, vetëm shumë pak tregues të një Shqipërie që është rritur, të një Shqipërie që është forcuar, të një Shqipërie që mbi të gjitha ka ndryshuar mënyrën si funksionon dhe për këtë arsye ka ndryshuar edhe mënyra si ajo perceptohet. Dhe mbi të gjitha ky ndryshim reflektohet në raportin mes Shqipërisë dhe diasporës dhe diasporës me Shqipërinë. Gjatë kësaj jave pati një moment që për hir të vërtetës fillimisht ishte rrënqethës për shkak se flakët që përfshinë një pallat në Tiranë u duk se mund të kërcënonin seriozisht jetët e banorëve. Por për fat mirë dhe falë falë përpjekjes dhe punës realisht profesionale, por mbi të gjitha heroike të forcave të zjarrfikësve, gjithçka kaloi pa asnjë jetë të humbur dhe pa plagë të rënda. Në ndërkohë që çka mbeti pas atij zjarri ishte shkrumbimi i uh, asaj godine, për të cilën uh, u vumë menjëherë në lëvizje dhe gjëja e parë dhe më e rëndësishmja sipas meje është që Godina do të rindërtohet tërësisht nga e para 100% nga vetë ndërtuesi i saj. Dhe nga ana tjetër, angazhimi për të ndihmuar banorët që deri në momentin dhe besoj dhe nuk do të marri shumë shumë kohë sepse karabinaja është aty, por deri në momentin kur ata banorë do të kthehen në, në shtëpi, të mund të kenë një bonus qeraje dhe patjetër edhe një mbështetje nga bashkia për të lehtësuar barrën e krijuar nga dëmet e pariparueshme që kanë ndodhur në banesat e tyre. Tani, gjithmonë në këto raste shfaqen menjëherë si kërpudhat pas shiut, lloj-lloj gjithollogësh edhe lloj-lloj ekspertësh publikë, por pa licencat dhe pa njohuritë e nevojshme për të marrë një rol të tillë. Por gjithsesi, edhe për shkak të emocioneve, edhe për shkak të nevojës për të për të marrë protagonizëm, kush nuk del e çfarë nuk thotë. E vërteta është që kjo ishte një fatkeqësi e shkaktuar nga një shkëndijë, nga një nisje zjarri, po doni, që nuk ka lidhje në vetvete me ndërtimin. Por nga ana tjetër, kjo është një arsye për të parë dhe për të kuptuar ashtu siç duhet edhe çka lidhet me cilësinë edhe me materialet e ndërtimit edhe pse nga verifikimi i parë që është bërë, ndërtimi kishte të gjitha materialet të certifikuara dhe vinin nga importi, kështu që nuk dua të zgjatem më shumë në këtë pikë. Më e rëndësishmja është që askush prej atyre banorëve që patën atë moment dramatik që fatmirësisht dhe përsëris falë në radhë të parë forcave zjarrfikëse, po dhe forcave të rendit aty të pranishme, nuk u kthye në një në një moment tragjik, nuk do të lihet vetëm dhe nuk do të lihet në fatin e vet përballë nevojës për t'u rikthyer dhe për të jetuar normalisht në një banesë të vetën siç i takon tërësisht të rindërtuar. Një shënim i cili besoj ia vlen, sepse në këto në këto javë, në këta muaj po flitet për paketën e maleve. Natyrisht Kur them po flitet, kam parasysh jo vetëm çka themi ne për të informuar publikun dhe mbi të gjitha për të informuar ata të cilët shikojnë nga Shqipëria dhe dëshirojnë që të investojnë kursimet e tyre në tokën e të parëve apo në rindërtimin e një shtëpie të vjetër të gjyshërve mes maleve, por edhe flitet nga shumëkush që si gjithmonë dhe për gjithçka deformon, devijon e kështu me radhë. Por nuk është kjo përmbajtja e këtij shënimi, por është ajo çka i shtohet paketës maleve, si një projekt i quajtur Porta e Alpeve, që përbën një ndërhyrje të drejtpërdrejtë me një investim masiv prej 100 milion eurosh i bashkëfinancuar me Bankën Europiane të Investimeve për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit me fokus turizmin malor. Është një projekt për të cilin kemi punuar për një kohë të gjatë, që synon të lidhë më mirë zonat e veriut me njëra tjetrën dhe me pjesën tjetër të vendit pa dyshim, duke krijuar aksese të lehta dhe të qëndrueshme gjatë gjithë vitit. Përfshihet përmirësimi i infrastrukturës rrugore dhe transportit, përfshihen investime në ujësjellës dhe menaxhim të ujërave të zeza. si dhe ndërhyrje në zhvillimin urban dhe restaurimin e asaj trashëgimie të vyer historike që ka edhe në zonën e veriut, në ndërkohë që patjetër nuk mund të ishte jashtë projektit edhe kujdesi për të siguruar, për të garantuar gjithë ato pjesë të mrekullueshme të natyrës që duhet të mbeten të paprekshme. Kjo është qasja e integruar e një projekti që nuk trajton vetëm një segment, një aspekt, por ka një shtrirje gjithë territoriale dhe synon, e besoj, ka të gjithë potencialin për t'i dhënë një nxitje ekstra zhvillimit të turizmit dhe të ekonomisë në veriun e vendit. Besoj që me këtë shënim mund t'i bëj edhe një përshëndetje të posaçme të gjithë atyre që sa herë flitet për veriun menjëherë fillojnë flasin përçart për qeverinë që nuk ka bërë mjaftueshëm për veriun dhe Një përshëndetje shumë miqësore duke u thënë që sa ka bërë dhe sa do të bëjë kjo qeveri për veriun e vendit nuk kanë bërë të gjitha qeveritë e marra së bashku, se për ato që vijnë pas nuk dua të flas, po të gjitha qeveritë e marra së bashku qysh se Shqipëria ka hyrë në rrugën e liri demokracisë që E dimë të gjithë se si filloi, si vazhdoi dhe të gjithë e shohin se si po transformohet në funksion të të gjithë shqiptarëve dhe në funksion të gjithë Shqipërisë.